Në Elteco oferta nuk mbaron. Ndryshues vetëm 0.99 cent, si dhe 2 plus 1 gratis. Bleni 2 produkte, ndryshim apo dekore dhe merrni një falas. Gjithashtu përfitoni zbritje deri në 70% në artikujt e caktuar. Nga data 27 qershor deri me 8 korrik, duke na vizituar në pikat tona: Veternik, Ferizaj, Slatin dhe Arbëri. Elteco, drit kudo. Mirëmbrëma. Sonte me mua në Demas është një ndër figurat komplekse të luftës së fundit në Kosovë. Pjesë e celulave të para të njësive gorile në Drenicë, madje ndër të parët që në fillim të vitit 90 krevë aksionet armatosë mbi fortat serbe. Ai konsiderohet bashkëluftari i Ademjeshajt, por edhe ndër kryengritësit politik të hershëm të vitit 90 dhe por edhe të mëvonshëm, i guximshëm dhe i pathyeshëm në luftë, i drejtë për drejtë dhe i hapur në liri. Me një në studio është Gani Geci. Mirëser dhe Zoti Geci. Mirëser gjithë dhe falemderit për ftesën. Falemderit që pranuat të jeni pjesë e misionit në Demos. Fillimisht, kush janë 7 vëllezërit Geci? Fillimisht, po duhet të shpjegoj se vëllezërit Geci janë djem të Adem Bajraktarit, djem të Adem Halil Bajraktarit nga fshatit Laush. Vllai i madh jone e ka emrin Halil. Vllai i dytë është Fadili, i tretë Haxhiu, i katërt i mesit Jamun, Ganiu. Vllai i pestë në bihi, vllai i gjashtë në hati dhe vllai i shtatë e sati. Do të thonë ne jemi, nuk kemi motra, jemi 7 vllazën dhe jemi këta që jemi nipat e familjes së Bajraktarit të Laushës. Kush ka qenë pris dhe si morët vendimin për me të hyrë në luftë të 7 vllazërit? Prisi kryesor për të hyrë në luftë ka qenë vllai Jon Halili. A ishte i pare që në vitin 1989 ka shku në Zvitër bashkë me një Florie Ndreshajn, që ka qenë emigranta, apo si me thonë e ikur nga Shqipëria, dhe në Zvitër i kanë ble 4 kalashnikov dhe një pushka mitraljet dhe në dyrë të automjetet i kanë pru deri në Skëndëraj. Dhe në vitin 1989, kur ne ju këthyëm nga Kroatia, sepse pe i vitit të atë një ishëm ti kur nga Kosova në Kroaci, punonim në Kroaci dhe kur u kthyem filloi lufta në Kroaci, ne duke se po filloi lufta në Kroaci, ne u kthyem dhe Alili ka shkuar në Zvitër dhe ka ble armët, dhe armët që e kemi pas na kanë qenë pronë jona, nuk kanë qenë që ne ka dhënë dikush, i ka ble vllai joni madh Halil Geci. Shumë e qartë. Zvitër shitore ka ble me pasaport, sepse gjatë vitit 89-88-89 në Zvitër kushdo ka mujt me ble armë në shitore të armëve ose në marketin e Të kthejmë në retrospektiv, sepse familja ju i ka një histori të veçantë, që nga Sanxhaku i Nishit, Toplicës, të tregut të ri me peshterin e deri te lufta e fundit. Kur dhe ku nis lufta në familjes Bajraktarit të Laushës? Tash, këtu unë e kam pru dhe një libër Bajrak Laushës, e Zëqir Bajraktari, ose Bajraktari parë që njët si Zëqir Kurti, Zëqir Bajraktari Laushës, e ka vërin Prokupje. Faktikisht, ne dim se 300 fshatra nga Toplica jenë shpërngul me dhunë, dhe asë njerës kemi mujtë këthejmë në trujet tonë atje. Kur jenë shpërngul, ata Zëqir Bajraktari ka shku t'ju ndihmëj dhe është vra. Është edhe konga Zëqir Bajraktarit, që njët në popullë si konga Zëqir Kurtit dhe Kurt Rezalës. Dhe kur është vra atje, ka lo amanet, thëtë këtu du më varrosë, se këtu është tokë shqiptare, dhe vorën diku në kam Prokuplje, nuk dihet ku, po nuk është ty kur në Laush. Është fjala për ai që ka ngrit Bajrakun moshën 17 vjeçare? Po, është fjala për 17 vjeç. Në moshën 17 vjeç, kur edhe nuk ka pas edhe mustesin atë kohë, po thonë që ka kra atë perë që nëse krahen e ka fut në mish, për me i tregu që unë jam burë.
do të thotë po se s'ka pas më stëgjë ka qenë Djali i ri. Dhe pas asaj kohe kur atje është vrarë, Zeqiri nuk ka pas moshkull Kallablak familja e Zeqiri Bajraktarit dhe Bajraku ka orë të familja me moshkull më shumë që ka qenë familja Bajraktarit Laust, familja jonë. Dhe në vitin 1912 është vra Recep Bajraktari, është tra në prit, në vështërim me 12 parinë e drenitës, me 14 nëntor, 1912 janë vra 12, Kali i ka ardhë një 3 ditë ma vënë i ka ardhë në shpit, dhe më thonë janë vra, ata se kanë pas më shku me shpallë pavarësin Shqipëri me 28 nëntor, po paria e drenitës në një takim që kanë pas me Isa Buletirin, është edhe përmendor janë vështërim në rrugën për drenitë, ata janë vra, është në 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë, presidenti dhe kryeministri i Shqipërisë ka shpallë heroj të gjithë parinë e drenitës dhe bajraktari Laushës apo Recep Bajraktari ka qenë bajraktari 7 bajraqe, dhe bajraktari tjerë, bajraktari Klinës, bajraktari Plushinës dhe bajraktari drenitës që në kohë ka qenë vra aty, po Recep Bajraktari ka qenë bajraktari 7 bajraqe. Mas vrasës e Recepit, është me Miftar Bajraktari. Miftar Bajraktari ka qenë kryetari i Islihatit, në më thonë, ose udhëhesi i Islihatit, si që ka qenë Anton Qeta, dhe e ka pajtu këtë gjagjën në Rënicë, para se me fillu lufta e Rënicës, e në pajtu fillemisht këtë gjagjën në Rënicë, në më thonë, dhe kryetari i Islihatit ka qenë Miftar Bajraktari. Lojti Halili, në më thonë, gjyshi jonë, ka qenë komandant i vulletarve në Kolëshin, dhe më thonë, komandanti gjitha qeta vullnetare që kanë shku për mbrojtjen e kufinit dhe për mbrojtjen nga terori gjenocid serb dhe nga Droža Mihajlović, në Kolëshin u konë Halil Bajraktari, 4 vjetë ka qenë komandanti vullnetarve në Kolëshin, prej vitit 21 dheri në vitin, dhe më thonë, kufinin e Shqipërisë e pënjike që thuhet atëherë, dheri në vitin 25, edhe në vitin 25, Halil Bajraktari ka qenë vla i Miftar Bajraktarit, i cili gjatë kohës para luftës së dytë botënore, prej vitit 1921 dhe në vitin 1925 ose në fund 24, ka qenë komandant i vulletarve në Kolëshin, dhe thëtë ka qenë komandant për rojet e kufinit dhe Shqipërisë etnike se që është quajtur atëherë. Dhe deri në vitin 1924, në fund 24, është mbajt një mbledhje në mes të brigadës së Shaba Pëllushës, në të cilën zavendës komandant ka qenë Miftar Bajraktari, dhe në atë mbledhje ka morë pjesë në atë podiumin, në atë balkonin atje, duke të dhe në foto, është Shaban Pëllusha, Fadil Hoxha, Mladin Popovici, dhe në rreshtin e parë është Halil Bajraktari, Bedri Gjini, janë edhe disa të tjerë, edhe disa partizanë, sepse janë kontë përzim, nacionalist me partizanë, shqiptarë, dhe aty Ali Shukuria mbën fjalim dhe Mladin Popovici, si duket edhe ata thojnë që tani ne do të bashkohemi me vlezrit serb, me Jugoslavin, dhe i pari që kundërshton ka qenë Halil Bajraktari, ka thonë ne kemi pas fjalë, pej rrëdhëshit parë që Kosova të bashkangjitet Shqipërisë dhe nuk kanë qenë këto që ne tjetë tashtë mbesim në Serbin, dhe aty, do më thonë, mas i përfundon të bimi, fillojnë arrestimet. 3-4 ditë ma vonë, e thrasin, ata brigada Shaba Pëllushës nisit me shku për pëdujev, Për rutimi për Srem, po, që ka qenë. Po, për pëdujeve dhe tani me shku për Srem. Pastaj. Dhe Halili mbetet aty dhe e thrasin Halilin gjoja në një bisedë konsultative, edhe kurin mrena, a i ka qenë me Bilal Gjinoftin, edhe i gjuën shpinë edhe arrestojnë, për 6 ditë e pushkatojnë. I pushkatojnë edhe babën e mësusit Halit, Kjecit, i cili u vra, dhe më thonë, dërë ndorë ka qenë i lidhën babën e mësusit Halit, Isuf Kjeci, ose Isuf Myrta, dërë ndorë me babgjushin tem, edhe janë të pushkatu 28. 28 janë gjuit krejt lumin Drenica, aty në buzë lumin Drenica, dhe ata njerë, dhe më thonë, shkon lajmi në Podujev se janë të vra dhe i kanë mush lumejt me kufuma. Dhe më thonë, po shkojnë për morë në natën, më shkojnë dhe për shpia, për vrodhë, dhe Miftar Bajraktari ka kundështu shkurjen e Shava Pëllushës në Srem. Janë edhe memoarët e shumë njerëzve që flasin se një 4-5 herë Miftar Bajraktari ka dalë në para ushtarëve të
brigadës Shababullusha që i thojnë tash, edhe ai ka qenë zëvendës komandant dhe i ka thonë me u kthy, më mirë është po vdesim tokat tona që kemi kufumat në për tokat tona në për vorrët tona, se më shkuën në strem edhe më na e bëm mazi sentivor, sepse ishte disa javë përpara ishin bëm masakrat i vorrit dhe janë kthy prej podujeve janë nisë janë kthy në Drenic, me Medgradica ka qenë i thynë me Shababullushën, sepse me Medgradica ka qenë nacionalisti përbetum, nësa Shababullusha ka qenë i majrofshit, është majtë edhe me partizanë dhe me nacionalist, edhe Miftar Bajraktari nuk ka dashtë me qenë komandant i brigadës, pra syrë i ka thosh Shabani se mu mjek këj pushtet që po vjen, e kanë ditë që po vjen partizanë, dhe do më thonë nuk muj me i bobol, ti munësh, edhe është bon komandant atëherë Shaboni, dhe ka fillu lufta e Drenicës, apo si që njët lufta Shaban Pëllushës, dhe në atë luft familjes tonë, këtë shpijat në i kanë djekë, dhe më thonë, vishë shpijat e bajraktarit la ushtë, baba ju i jam u mitë 9 vjetë, Bacimol, djali miftarit u mitë 8 vjetë, Bacizeq, 16 vjetë, Bacibrahim, 14 vjetë, edhe Baci Behram që i thujmë na, aj u konë 23-4 vjetë, po Baci Behram u konë umjetë në malë den 49-ën. Dhe më thonë, dhe u bo amnistia i sudërzu. Gjithë moshku i tjerë që në konë i kanë vra. Ashtë kjo një përërsyë që ju e kondështoni ngritjen e një busti? Po, shumë e vërtit. Kjo kryesoria është ajo, sepse ne jenë 70 vjetë dhe ale nuk mund të pajtohemi që një shqiptar me e shkatru dikuj këtë familjen dhe më thonë njëna e kanë më konfisku dhe tukat, tukat tuk dhe në 49 tënë e kanë punu të tjeret, se komplet tukat tona, bobën të hemë se kanë lomë shku në shkullë hiq, i vetëmi pej në zonësave që kanë fillu shkollimin atëre, boba e ka posë në lomë shkollimin e regullt, dhe më thonë gjyshja thëjke, ja kumë pa bleni qëndë, e kena pas bleni qëndë, ja kumë pas maru një tjetër, edhe nuk, koj kësa mëjke, po se lomë shkullë shku në shkullë, dhe më thonë, komplet, baba mësu më shkru kërë shku shtarë. Dhe më thonë, asë... Po, këta e përbëndi dhe në kujtimet dhe në atë librin që e kini ju? Këtu që, dhe më thonë, këtë e vërteta për familje të unë është kja. 1956 e kanë arrestu babën, edhe Basin Zeq, e kanë lidhë i kanë majtë për kumlave, për aksion pushve, 3 ditë, edhe ja u kanë, këtë pushë që e kanë gjithë në përfshat, ja u kanë ngarku në shpinë atyne, për me që në Skënderaj, kur i kanë qunë Skënderaj, i ka thonë një farë sërbi atë që u konë, u të bashkë, edhe i ka thonë, hajde beri bajraktarit, se qaqë sa ki në shpinë, ki edhe në pëshefta. Kërë ka posë në nëndjetë, ku ka posë në orë në pëshefta, kërë në nëndjetë e ka leo baba. Dhe me thonë, baba ju në ka qenë djallë hastreti, nuk ka posë vlazën tjerë, dhe ka posë djemë të miqës, dhe me thonë, djemë të miftarit, djallë i Regjipit, edhe djallë i Selimit. Në më thonë, Baci Ferat, Baci Behram, Baci Ibrahim, Baci Zeq. Në ndërhy pak këtu me qemi të baba juj Ademi, përmendët që shkollimi ju ka ndalu shkollimi, po ka bo përshtypje gjatë të lumtimit një storje, kure i ka punë vitet, nëse zgabojnë vitet të 10 në të ashtu qytet i zgradnja PS, një përballje me Jova Kovaçevićin, por veprimi me vonshëm i babaj tuaj me dëbirin, kalon po, për shtypje, është një rast të cilin pa kush e di. Edhe nuk e din edhe, baba ka qenë një punëtor që ka punu në zgradën e 5 dhe ka banu të barokat e Ramisadiku, ti thëshin atëherë, po unë një koneri, nuk e di, po e di sakt, ka pos probleme me një udhëhes të asaj firmes për dhëmës kratë një APS, një Jova Kovaçevići, edhe Boba ka thejrë ato me Shafsi Gerë, si pas informatav të basit lillë, dhe sepse ata a ju ka bon presjan punëtorve shqiptarë që ka pos. Dhe në ku, kur ka ndosht me arrestu Boben, Boba e merë basin lillë, Batilil ka qenë i rinë në vitin 1989. Po vetë për Halilin. Po për Halilin, dhore madhe. E merë Halilin edhe shkën e i cëkot juvës të shpija. I cëkot në derë, del gruja ati edhe i thëtë, unë jem Adem Geci. A unë juve këtu, thëtë ju, unë jem Adem Geci. Unë ju morë mi amësu djallë i shpinë, se kur të tjetër s'kam punë. Kaldoj juvës. Edhe
Kaq, edhe kthehet, domethënë, qëllimi ka qenë që me çu mesazhin që nëse ndodh mu diçka djalë jashtë të shtëpisë. Kaq u kop. Domethënë, ky ka qenë një veprim. Një veprim në atë kohë. Baba kam u qenë, ka qenë pjesëtari më aktiv i demonstratave vitit 1989. Kanë ardhur sipas shpjegimit të babës sepse kur dënu nga një koci, unë jam kon klasë 8. Edhe baba nga një koci në ka pas doj. Edhe u mërzit fort. E kështë posë rilindje në gjep, ledzëma qëtu. Edhe ja ledzëva une nga një koca 15 vjetë, Murat Musliv, Selim Gjeci, do që i një fësha une që i në kondë, më thonë, Skënderajt, edhe ja ledzëva që i në denu, edhe babës për rjedhin letë të sajtë, edhe tha, babë që ka, tha, kur të rritesh kimi mësu, kur të rritesh e mësën. Edhe baba kishë pas qenë pjestori ma aktiv. Dë vajza kur ka nërë të izgranja, e kanë thonë që njësia speciale i mëtën studentat. Baba ka dalë i ka të bu kritë punëturët, i kanë morë qekichat, i kanë morë armaturat, kanë dalë kanë prej armatura, kanë morë gurë, që kanë posë edhe kanë thy kordonin e policisë kur kanë shku punëturët edhe janë shku të asit duket me një prila, sa do të nuk e di sa o ko, po edin mirë, edin ka një koci, edin halilojqi, edhe i dajtë Huseni, vetëm në plak, me plesë, edhe me shalë, sa ajo kënë 43 veqarë në atë ku, me plesë edhe me shalë, që e kanë ngritë për pjetë studentat, edhe që ka ditë që kënë edhe orator, me folë, u kënë Adem Bajraktari, që ka njëtë Adem Gjeci, dhe me thonë, dhe fjalimin që ka majtë atëhere, edhe i dajeti, po këta të tani se pranojnë, këta janë, dhe me thonë, sepse ne nuk e kemi doshtë komunizmin. Baba i shojke Fadil Hoxhën, edhe në nësidishu me shojke, Remzi Këllgjecin, që e bojnë mendë që fëllke keqë, dhe me thonë, për komunistan, për kaquusha e asharin, bilionë për të kaldu drejti, ku ka së kërku falje kaquusha e asharit. Pse? Kër i më konë kuvend, të thash, valoj, pasha zëtën, baba, fëllke keqë për ju, ku më kujtu që s'ka ma të keqë që ju. E të një ty menu që s'ka ma të keqë që dhe në ja ku më pas morin auti. Po të një, kur për të shë ty, ku për e mirë, këti krasim me këta, që i e këtu me këta. Po, kthehem pas këtij kontributi, do të thonë nuk keni transition edhe në aktivitetin që keni bërë në vitet 80, por në vitin 1987 flitet për një burgosje komplet të të rriturëve që ka kanë qenë në familjen tuaj. Çka ka qenë rasti? Cila ka qenë arsyeja? Në vitin 1987 Bacilili dhe Fadili dhe Haxhiu kanë qenë të rritur, unë kam qenë, domethënë, edhe unë mbi 18 vjet dhe atëherë i ngritëm një përmendore, unë i kisha 19, ja ngritëm një përmendore prindve, babgjyshit, edhe e shkrujtëm, Bacilili e shkrujti viti 25, ishte vit flakët e mori ashtu si pa dëshirë për babgjyshin. Një fotografi, vetëm kaq. Vetëm kaq. Edhe, si duket, ja avrajti sytë udba sasajde që kalanin kavurët tona, edhe mas një kohë erdhen e arrestun Fadilin, Bacilil, Haxhin, edhe unë isha në burg, po na denun të gjithëve me ka 2 muaj burg për prishje e rënë qetësisë, i kanë ngritë përmendore lapidar, i kanë ngritë nacionalistit të përbetuar anti-Jugoslav, i cili ishte me gjandarmerinë e Gjafërdevës, Halil Bajraktarit. Dhe na denun të gjithëve dhe na prishën përmendore, dhe më thonë, Bacilil disa kohë, një ditë, më neshu me liftu, me imbrojt vorët. Dhe më thonë, po, në atëherë e shumë të ri, edhe ata në e prishën, në dënunë me burgë, ato me të nderi pas lufte nuk jenë renovumo dhe tani mas lufte. Dhe të thonë, kanë qenë vetëm një epitaf, dy fjallë? Asë një sen, vetëm dy fjallë. Dhe më përmendore në më angretet një patë. Dhe më thonë, viti 25 ishte vitë... Dhe thonë, ju prapë keni qenë në sytë pushtusës? Tanë kuën, edhe në vitë, në kemi pasë ndëlimin shkëllimit regull të kemi pasë të gjithë, Fadili, Alili, une, në më thonë, kuën aja lista e zezë ka pas dollë edhe në botën e rejë studentëve në vitin 1989, u kam pa dollë, në botën e rejë lista e zezë, kur tani ndryshun, fillun me ndryshu situata, dhe gjithë studentët që kanë qenë në listën e zezë, udhëbët në gjithë vladit kemi qenë në atë listën e zezë studentëve. Të ndalim në vitet 90 nga dalë, ju keni qenë pjesë e forumit rinor të Lidhjes Demokratike të Kosovës në Skënderaj, ose Dega në Skënderaj.
Thuhet se keni bërë stërvitje dhe para se shkoj grupi i armatosur, grupi i paarmatosur në Shqipëri që i bjen para vitit 99. Po, shumë e vërtetë është. Si ndodhi kjo për gjë se ju ishi pjesë e një lëvizje pasore, gjithë popullore, po themi. A dhe në Baguti, ne kemi, dhe më thonë, kemi qenë pjesë e lidhës demokratike gjithë. Gjithë familja dhe kote gjithë Kosova kanë qenë, po ishu më dhe ne. Unë isha antari kryesisë e forumit rinur të LDK Dega në Skënderaj, kryetare këshumë zjedhë në fshatin të Ryqevës këshumë bajt kuvendit zgjedhur, dhe më kujtësisat kërë zjedhë kryetar Adem Derguti. Adem Derguti ka qenë ushtrimi ushtarake me Adem Jasharin. Dhe, po flasë për grupin e dytë? Po, para se më shku, dhe më thonë, për grupi i Adem Jasharit. Adem Derguti edhe na, u konë Sajt Jashari, Adem Jashari, në të, u konë Ram Thoqi, në konë komplet, në ato adhjem të ri që ishëm, i kemi pas morë ato pushtë erore që ka qenë në shkollën fillore, dhe gjitha ato pushtë erore dhe ato shenjat, se ka post, shkollat kanë post edhe atë mbrojtin që kanë mësua dhe me praktikë. Dhe neve arsimtari i mbrojtjes, arsimtari të mbrojtjes, ne kanë pasdo gjitha. Dhe kemi dalë në molin e fsho e rezve, që i thojmë mbi Skëderaj, dhe kemi qitë ato shenjat, dhe me armë ajrore, kemi bo ushtrimet e para, për me gju me armë. Mësandej, gjatë tonë kohës, Gjajrë Geci, Agim Geci, one, edhe gjithë fshati, kemi ru me armët që i ka pru Halili, pe Zvitre. Dhe të thonë, ju armët, ju i keni siguruar vetë nga familja. Ju nuk keni armatos nga dikush tjetër. Nga asë dikërkush tjetër, gjithë dhe armët që i kemi pasna gjatë gjithë luftës, dhe më thonë, për pas një mërtojdore që ma e ku morën e dhe më thonë tani të Sulejman Selimi, armët tjera, mërtojdore 500 që gjatë luftës që e ku përdore, e ku pasë pej Sulejman Selimi, gjithë armët i kemi pasturë. Ndalim veç pak, e përmendet Adem Dërgutin dhe Adem Jasharin, që kanë shku në grupin e dytë në vitin 1999 në për të stërvitur në Shqipëri. A duket që është jashtë doktrinës LDK-s kjo? Jo, se LDK-ja ka doktrinën. Sëse në vitet 99, po flasim. Po në vitet 99, LDK-ja ka qenë informuar dhe LDK-ja ka fillu ushtrimet ushtarake. Dhe këto janë mëse të vërteta, unë në librin Lufta pa Moskva e kam edhe një letër që ma dërgan Adem Derguti, ju e keni Adem Dërgutin kur ishte në 30 vjetore që është mbajt ushtrimet ushtarake vjet. Adem Derguti ka qenë prezent në një studio televizive dhe ka spjegu komplet të vërtetën që e kam thonon dhe e vërteta është kjo. Edhe njerë po du me spjegu, Adem Derguti, sekretari forumit rinor të lidhjet demokratike të Kosovës Dega në Skënderaj, ka shku në ushtrime ushtarake me Adem Jasharin, me Sajt Jasharin, është lista. Me Murat Jasharin, është lista dhe kësoj nuk munike. Dhe ato ushtrime ushtarake i ka fillu dhe i ka organizu lidhjet demokratike Kosovës. Kush ka për i këtyre organizime? I merë Vlezit Berisha, i merë dhe Zymer Berisha, që janë Zvicër. Ata kanë qenë në koordinim me Sali Qekun, në koordinim me Degën e LDK-s në Gjermani, dhe krejt këtu kanë shku në koordinim me Ibrahim Rugova, në lidhje me Ibrahim Rugova. Ndalim, sepse ditë për një marrëveshje me Rugovës dhe Ramiz Alis, për cilë ka funksionu, pastaj këta braktisen e tjirë, për ndalim me vonë këtu. Më intereson, tash kryetari i forumit rinor ka qenë Adem Derguti, për të njëjtën konfliktet që ka qenë edhe Hashim Thaçi. Jo, kur ka shku Adem Derguti, kur ka shku Adem Derguti në ushtrime ushtarake në Shqipëri, Hashim Thaçi me një grup ka ardhë se zyrat e LDK dhe forumit rinor i kemi pas në lokalet tona. Dhe përthonë Hashim Thaçi ka qenë pjesë e forumit rinor të LDK-s. Po, dhe ka ardhë Hashim Thaçi dhe në një takim që nuk kam qenë atë, e kanë bo një farforme si një puq mrena kryesisë se forumit rinor të LDK-s, dhe është gjithë kryetar i kryesisë forumit rinor pa kuvend, sepse një kuvend e mi këshu majtë në Tryqevës, ishte një 6-7 mujë maherët, pa kuvend është gjithë kryetar Hashim Thaçi. Dëmë thonë, Hashim Thaçi ka qenë edhe i kryetar, legjitim ose jo legjitim? Jo legjitim, i forumit rinor të LDK-s Dega në Skënderaj, deri në mbledhje në radhës. Dhe merë qëtimin se Adem Derguti ka shku në Gjermani dhe nuk këthejet mo, ka ikë për Kosove, dhe nuk këthejet mo,
A datë, mësë, kjo ka dhe informatën që nuk vjen më Adem Dërgutë, si është e mundur, kur flitet për Hashim Thaçin, thuhet që ka qenë pjesë ilegales, thuhet që kanë pjesë njësive guerrile të Drenicës, bashkëpunëtor dhe bashkëluftar i Adem Jashari, dhe ai nuk e dinte që ka shkuar Adem Dërguti, dhe Adem Jashari nuk e dinte që ka shkuar... Kjo e vërdeta, se ka ditë hiqë, se ka ditë që ka shkuar nushti ime hiqë ata. Kjo e në ma vonë, Hashim Thaçi, o, ko ma vonë, masi, ku këthuj Adem Dërguti, sepse kur u kthy, domethënë na mbledhën tjetër, e kemi anuluar mbledhjen, mbledhën tjetër të kryesisë së forumit trinor, e kemi anuluar tjetër, ndër kemi thonë pritni se Adem Dërguti nuk u shku jashtë. As nuk ka shku në Gjermani, as nuk ka shku azel, presim se kthehet Adem Dërguti. Se unë e di ku ka shku, se e kom ditë, sepse më ka thirrë Adem Jashari më shku, po unë fatmirësisht, ta fatkeqësisht, si më thonë, nuk e di, po kam qenë në Zvicër. Dhe më dhënë kuën, edhe unë nuk kom pas, s'ko mujtë më shku në ushtrime, se se kanë ditë ata, ajo më nejë shani mujtë ditë, kam qenë Zvicër, edhe s'kom pas mundësi. Kështu që, kur është shkarku Hashimi, dhe u bo, u metë kryesia vjetër, është mbetë Adem Dërguti kryetar, ne u këthyjë Ademi. Dhe Ademi ka dollë në për qytetë, dhe Adem Dërguti, edhe Adem Jashari, masi që në këthyjë, një kohë, dhe më thonë, ka dollë në për qytetë. Jemi dalë edhe na, edhe para se më shku kemi dalë për çdo ditë në përqytet. Po edhe mos janë kthy. Disa kohë kemi dalë në përqytet me Ademin, me Samin, me Sahitin, me Ilaz Kodrën. Të gjithë kemi dalë në përqytet. Ne kemi pas një kafeteri që e ka pas emrin Kafe Zona. Ne kemi nën çat kafeteri të gjithë. Ata policia serbe vishin ulshin në tavolinë Mane, kanë qenë në Visadit, në Skënderaj, gjithë policia kanë qenë në Visadit. Nuk ka qenë të këtu në viseve tjera të Serbisë, po kanë qenë në Visadit, e dim sakt. Dhe më thonë, dhe na rishum i fyshum Shqip, pa ta sa marrëshin vesh. Apo të po, mimikat na i marrëshin vesh, se e dishin që nuk e dhe ke kërkush, dhe më thonë, nuk o t'y dosh, nuk o t'y adanjet. Dhe pak ma vënë, dhe më thonë, mësi me 30-12, 1990, në mëngjes, të më thë forë të tërbe, e dhe thuna dhe mjashore. Po të ndalemi një herë para se të vim këto, si u njohët ju, kur filluat bashkëpunimin me Adem Jasharin, sëpse është një historinë e vete. Thash më herët që ne kemi, e kemi nip. Nip e ka edhe Daj, Osman Gecin. Asmonin e ka vlatonës. Vlatonës. Në Asmonin e kemi kusheri. Po. Na me Asmonin dhe më thonë, unë kemi nejt te Osmoni me Ademin, me Homzen, sepse dhe më thonë, ata kanë vlatonës. Para vitën 90. Para vitën 90. Dhe më thonë, të në kohën, Batilil ka qenë një gjeratë. Me Adem Jasharin kanë qenë edhe shokë, si shokë. Edhe jetë lagici, dhe më thonë që është djallë talës që e ka posë edhe aji ka qenë gjeratë, një gjeratë para Alilit, dhe jë njoftë mirë, dhe më thonë edhe për para se me fillu lufta dhe për para se me shku në ushtrime ushtarake, ne jemi njoftë, dhe për prekozit, ata kanë qenë njipat të gëzve dhe jemi njohë, dhe më thonë, edhe mësi që jenë orë dhe jenë orë në tunë, dhe më thonë, mësi që kanë orë për jushtrimeve, mësi që kanë metë mrena, kanë orë në tunë dhe jetra herë. Po cilë është bashkëpunimi i parë, ju i personalisht? Bashkëpunimi i parë, do shta me spjegu, po me ndërprejve, po e spjegoj. Dhe një mëngjes herët, dhe të thëtë me 30-in, 12-in, kur edhe është dita veteranit të luftës e ushtrisë lindore, e që në atë kohë s'ka pas ushtrisë lindore, që realisht të mundet me kohës dita veteranit të luftës. Po fletë 30 djetor 1999. Po, me 30 djetor fillojnë me kris armët. Edhe unë e kom pas një pushk, një automat të dora. Armë tjera tonat i kemi pas më shefë në këllëm gjamisë. Laushës, Basilili ka pas më shefë në këllëm gjamisë, se thë shumë atin, edhe shkojmë molit e i morëm atin si shkomenja kërkuj. Ne ka pas do qelësin Bac Ibrahim, edhe Hoxha. A e din të Hoxha? Po. Hoxha ka ditë, Mullajdini. Sepse e spjegoni disa herë në fshehjen në gjami dhe është vërtet interesant. Po, aty si shki ke menja kërkuj. Apo të në dhe ishin tërme, se ti nëse i merë armë, edhe ishtin në Kalamazg, ose ishtin dhe, ato prishen, së punë është me i përdorë, shpejt e shpejt. Do të shkojnë një hërë dhe i të shish, dhe i të bëjt gati për me i përdorë. Ndërsa nëse i ki në kolëm, aty nërë kolëm, ato janë tërme, më në përdorë automatikisht, si kur që e kinë si me posë në dhomë. Ne kemi pas lënë të më thonë që me mujtë me i marë dhe me i përdorë në qofë se na duen. Po unë e kom posë një armë të dora. Nona thëtë, valoj e brebirë, po njën një pushë, po njën prekanë, si kur atërë kur ka lëftu taj meja.
Edhe unë jëmë qu, e ku morë kalashin e ku më posë me 5 karikatare. Edhe po që ka dikush të dyrë. Të dyrë të unë a i shko në Osman Gjeci edhe e tem Gjeci. Edhe Osmani tha, jena orë tha, a keni ne i pusht gotë, se valohi një pat për liftojnë, për armë gotë, asë në kanë qëllu. Edhe unë ja ku më dhonë kalashin me 5 karikatare. Osmani tha e temit, i ku më thonë prena... Dajës Osman që një. Dajës Osman ja ku më dhonë me 5 karikatare. E tem Gjeci edhe Osman Gjeci. Edhe këmë thonë mrena, një 40 minuta këmë orë dhënë. Për më shku me i morë atjet të gjamia, i u zdrit. Nuk kisha mundësi. Apo këmë thënë, e jem dollë moli dhe vichit, e kemë posë një pushë, kemë 48 e ka pasë qubë atëllit të Sidi Kuca, që ka qenë nën kryetar i Lidhë Demokratike. Me 78 cupa fishek. E unë e kisha një revulli. Vecme që atë revulli, jem shku të Sidi Kuca, djemë të Sidi se këshim pasë nëzirë. Pej, e këshim po një kënë koshta, nuk e divi që shkonë ka pak se me kosht, e po që ishin këtë të fshi. Edhe e komorë pushken, ja komorë edhe që ta 78 cupa fishek, jam zatit të dyrt me nga një kutën. Edhe e këm ko për qofës, e këm po të doj, edhe këm po sjaran. Edhe këm thona, po jenë me mungë, ata a i ka dosht me shku në Skëndraj, se u konë në kryesi të LDK-s. Po. Edhe e këna zatit, edhe Ilmizikën. Ilmizika u konë me tur gjepa. Bile, Ilmizika spjegën qytash para disa dite, spjegën rastin që shëta ku me mungë, ku më posë në M48 në dorë, edhe Elmija ka shku për Drenas, unë e me galin, jena njësë për prekaz. Jena shku në prekaz. Mas po jena shku të me hëvet, të molit, molet, aty mi e shërëdhjet janë... Kjo po flesni për rezistencën e parë... Me 30-12-et. Po. Dhe më thonë rezistencën e parë dhe jem shku aty. Kur jem shku aty, e këshin qa rrethin, Rifati, Homsa edhe Ademi. Dhe më thonë tarpi përmeni pej matë modhe, dhe më thonë se Rifati u ku maj modhe dyne, edhe po spjegan ishën malë, ku dimin i malë, bora dhe që të me qovë, fryke era dhe e, smetat e bora në gardhi që i në kondë derin fëtë. Atëra e mojnë meni mira, përta. Edhe u tha, ju në mjetë tonë rëbë mrema. Tha po, unë kur irdha, tha burë irdha për vitrime, nej, Rifati. Tha edhe, më tha në mërë që të pushtë, le që të tha se përva kitë dëvynë nej qka. E ka posë Rifati një si MP me fishek të tesa. Dhe që i thojnë një automat, ja këshim pas leon të dyhera, tha të dora, tha edhe, tha unë im që ma zvoni, këta e në që ma shpecën. E këm kopë qatë pushke, bëndë që i këm vesh pantëllë të e më që e më vesh, ty dollë mas kashtë, ma kanë bostë tëj. Edhe Rifati ka plagu të politë, tha, ja këm rejë gjithin, që ma kanë bostë tëj, tha, dhe që këm një të piskatu për mëqë, për mëqë, tha, e ndollë mas kashtë, molit, e ndollë. A kjo është bashkëpunimi i parë, dhe më thonë? Dhe më thonë, me harë. Ushtarak me harë. Dita e parë që unë e këm pas pushke në dorë për me liftu kundër Serbisë, o 30-12-1999, edhe kemi nej, dhe më thonë ato molit, dhe kanë 2-3 ditës. Nga një kaboshe, ka pas një M48, o gjallë ka një, unë e këm pas M48, dhe pe këta na unë e vishit njëzit me ndimu. Dhe më thonë, dikush me Terfurg, dikush me në Jalti, me Lavoqka, me Qakeshin, dhe helikopteri së në lënë këven. Qatë ku, është plagu migjaj i Sulejma Selimit. Dhe më thonë edhe ajo orë peja qareve me ndihmu, edhe është plagu, është me të një gardhë atje, dhe kanë zonë me helikopterë, kanë morë e ka qunë spital në Prishtinë, qatë ditë. Sulejma Selimi nuk ka qenë aty, sepse ka qenë, u kom pas përvlu me qaj, në atë ku, edhe nuk ka qenë aty, po migjaj i Sulejma Selimit peja qareve u orë, edhe është plagu, është në zonë, na kemi nejtë deri në ora 4-5 pa u të rru në përmollit e prekozit. Me gjithat... E kemi gju unë edhe gani ka boshi për hirt, por e kemi gju helikopterin. Me M48. Sepse së në lënë këve një helikopterin dhe dush nuk kesh, s'kish ku më shif. Dimer. Dimen. Edhe gani kuca në ka thonë, a shkojmë të na. Hajde shkojmë e kishu ma ofër për lotin se gjithë shatra tjera. No, pej, i thujnë prekozit, i ka përtejnë kikat, a jenë dolivodhe, prekozit, edhe dollëm të këste e pëllotit, edhe jenë ashtu në shpit nga një kutës, këm hongër buk
ton, filloj më të rru. Ton, unë edhe Sejdi Geci, jena njësë me shku me marë armët tëna, që i kena pasë në kollëm. Unë edhe vlavi jetu la Geci, dhe më thonë Sejdi Geci, që është gjallë Sejdia, jena njësë me marë, edhe kur jena orë la ush, ata i lamë në pëllatë. Ademin edhe këtë që ata që kem një 5-6 vetë, 3-4 vetë që kem, hangru në bukë, pitu në qaj, në të gani kutës. Edhe jena njëzë me morë armët edhe e banë në blanë, më këthyja aty, se s'kish armë, me që të armë të është duke me bukë kush që ka. M48, lavaj, kush që ka, dhe në, unë i kalduva, thash janë edhe 3 kalashnikav, është një snajper, në kulum gjamis edhe një pushka mitralet i Zvitrës. Edhe, i era shku në shpi, këshin zira ta vladinja mi. Bacili i letoni, këshin zira armët, i këshin pas në shpi. Po erë loj, mi than, ka ndërhy lidhe demokratike Femija Goni, policia sërbe janë të rjekë. Si ndërmjëcoj Femija Goni? Aj, ka orë drejt, ka shku drejt familje jashari, drejt polici. Si pas Rifat jasharit, ma thanej, sepse Rifat jashari ka prit Femija Goni deri në vitin 1998, edhe Sali Kaçkini dhe Rifat jashari sëherë ka shku Femija Goni në Gjermani ka shku mas pari të Rifat Jashari. Dhe këto ka thonë edhe Rifati, po kjo dhe vërtet, bilin e bilis, ata me kertë vetin, Sali Kaçkini dhe Rifati, e kanë morë Femija Goni, e kanë në përkejt Gjermanin, edhe një farfurme kanë qenë edhe e kanë mbrojt, se Rifati dhe qenë, kur vishin këta LPK-ja, atje të Rifati e jinorë, këta shtirë, ta po kupten, e dhe në këta LDK-ja që jenë komat butë. Po të flasim, për këto ndalim pak më vonë. Flasim për një sistem alarmi pasaj rezistence të parë, që është instaluar në fshat, ka qenë sistem alarmi kër me krisma, po, krisma pushka, apo qka? Jo, rojet e para, kër i në bo, dhe më thonë, ne kemi pasë, Hysen Geti ka qenë në shkollën në mes me ushtarakën në Beograd. Po? Edhe Hysen Geti ka qenë për ne, një osë maj minë se të gjithë, nësë s'ke shumë në i farë, si shumë konë asë të regrotë, unë s'kam qenë asë regrotë, shumë djemë të ri. Dhe në më pas asaj që ndodhi të jashtë vit, fillon rojat e fshatit. Në rojat e fshatit, si udhes i rojat e fshatit, ishte Hyseni dhe Syla, sepse Syl Geti ka qenë mbrojtje teritoriale. Dhe lidha demokratike komplet institucionet i ka pas këthy si institucionet shtetënore. Mbrojtja teritoriale, dhe pse ishin të largun për i pune, ne i fëtënim, më në mësu, jenë konë ma dishëm se na. Edhe Hyseni i mësej kerinin, dhe më thonë, dilken në malet e fshatit tonë aty në shpat, Hyseni dhe e bom edhe sistemin e alarmit. Cili ishte ai? I bom të sferina kamionave. Dhe që në kësë sferinat kamionave të noja, e murë Hyseni edhe Hajris Geci, që ka qenë mjeshtëri televizionë, edhe i morëm, i bënën, ata u konë, a u konë mjeshtëri televizorav. Mjeshtëri edhe i regullun që kush, qëfar do që të ndodhë, sirenat e kamionit me i lidhë me akumulator. Nëse ka rrymë, i shtin rrymë. Nëse s'ka rrymë, i lidhë me akumulatora, ja bënën edhe akumulatorat, ja bënën ata. Edhe, kur do që të vinë policia, na me i bëhë sirenat, edhe kemi posë shumë funksionale, kemi edhe provu. Dhe është të sendë gjithë i gjallë, mune me vetë, që nuk o që shtu që. Këtë ka to që i kemi pas bo, dhe edhe i kemi bo, rojet i kemi bo në për 7 uda. Ka 7 djemë 3, jena konë roje. Dhe me thonë, ka 7 persona, një person ka qenë odhe si rojes, dhe 7 ditë, në bike njëherë me ru. Shotit, gjithë 7 ditë, dhe me thonë, jenë konë 77, 29 persona, jemi konë aktiv për gjithë ditë, dhe me thonë, që kur 10 alarmi, na me konë në përpika. Mirë po, shkojmë kronologikisht, në majtë vitit 1992 ndodhë një konflikt në mes policisë serbe dhe vlezëve të uj, të konë në thuët në klinë të epërme. Për qëfar përleshje betë fjallë në mes policisë dhe vlezër Geci, a ishte me armë apo si ishte? Ne ishëm halën sy për policinë sërbet që asasoj kohë, sepse ishin zyret e LDK-së, ishim në kundështonin komplet.
dhe ata polit vendosë që i konë një Zoran Pantishi, një në kontë polit se... Po, pikrisht e një e si komandant. Do, po, dhe, dhe Ilija Trajkovici, dhe më thonë, në njëshin dhe ishëm në konflikt të hapër me ta. Fadili dhe Agjia dhe Ismet Qitoku ka shkojnë për Mitrovit, u i nalë policia. Dhe më thonë, dhe, emni Skënderaj është i vetëm e emen që shkruat dhe pranuat nga administrata e unë mikut, është Skënderaj. Dhe më thonë, edhe pse ka, e ka posenin Sërbit, dhe më thonë, emni Skënderaj është që shkruat edhe Frizoj, po Frizoj ka qenë, dhe më thonë, ka pos dy emna, sepse pranuat në dokumentacionë është Skënderaj. Atë nuk pranuat po dujiv, atë nuk pranuat, asë një emen tjetër. Po, e qartë kjo. Dhe tash, ata tuk e shku në, në, në Mitrovit, i ndolin policia dhe i vesin ku po shkoni. Ku ketë? Në Skënderaj, ku po shkoni? Në ajmë për Skënderaj, për odaklës i Skënderaja. Ku ajmë Skënderaj, dhe qëtu, Fadili, dhe qëtu ku jetë e qëtu nërkom tua. Dhe ato të ovdhe i Sërbit, të ovdhe i Skënderaj, dhe katru e më bëmë, bëmë edhe rejen. Aty, Fadili e ka për automatin, jo, ata ju sielin, i bojnë ke gjak. Nuk mujnë me arrestu 3-4 policë që në kohë aty 3-4, nuk mujnë me arrestu. Dhe ata dojnë me i vrahë, këta e bojnë, vini si ja tjetër speciale. Edhe dhe ndërhyn. Ndërhyn, e arrestojnë një autobus që kanë qenë, dy autobusa jënë nalë aty, edhe i kanë morë, edhe i kanë quë, i kanë rafë, i kanë denu, Fadini i kanë denu 18 mujë, edhe i kanë re masovikisht, jënë bon reshtë kordon në shkollë të stacionit policisë Skënderaj dhe i kanë rafë me kondokat, me kondokat pushgre, me karikatorë, me që kanë posë. Po është një veprim ju i pastaj si përpjekje për t'i liruar vëzërit? Përpjekja për t'i liruar vëzërit ka qenë në fshatin Laushtë njëjtën ditë. Sejdi Gjeci ka qenë elektricist i fshatin Laushtë dhe ka qenë i sërë me ta. Edhe une në tha erdhe një pejruni ku thanë i kanë vroja, po më këmishe me gjak, nona ja po këmishe me gjak edhe erdhe të shpia. Edhe na, po them sinqerisht, kur i pom, menoshim që i kanë vrau, apo dhe se gjaku kishë po shkëmishën e borë me gjak, edhe i na dolë, i më shku të gjamia Laushës, i shko Sejdia dhe në një sërbë, elektricist. Edhe unë e kur e kumpo, a thakëm të revule. E unë dhe i thonë, e të në këtu, kon një servis, i abedin rejti, taj servis e ka pos një telefon. Taj servis i shko një dritë rejti. Edhe unë një akumë tire vullën kry. E këmë thonë, thire Ilija Trajkovici, në thujmë ka kënda puga një gjeci, për thëllë qëmi vlasin, qëpë se smilë shëmë vlasinit, për dhe në më mvra. Edhe jëmë hi, aty a i doshti me i thirë, po i dretë rejtë që më qiti për jashtë. Tha, posh zëtën, posh shpirtin e babës, që ki lëshu se kënë nuk kur gjë punë ati, kënë elektricist, a për që të sërbë, keq për dhe me që dy vlazen, a tha nuk jenë vra, jenë gjallë, thash edhe mbindi, i dretë rejti, se mas rameti po shpirti, edhe e këmë që, kur ajë sërbi si ka kaldu kërkuj. Dhe thonë, e mure pengë? E mure unë e moj, po masanej, dhe më thonë, masanejna, ajë ka posë mundësime shku me tregu. Ne market, kër u pi njëherë, kër jena posë, na, olëm ka thonë, edhe kër më kënë këtapu. Dhe më thonë, mas një 3 vjetë. Po, kur intereson të është kur kuj aj nuk e ka kaldu. Se ja kishë pasdo fjallën ati Sejdi Gjecit, kushëriri të unë, që kur njetë s'ka me kaldu kërkuj, se e morin e s'ka faj i shkon nërvët dhe s'ka faj ja kanë rejtë vladet, edhe aj i shkon zi ironiku të nuk di ka i shkon ajtër. Veprime spontanet mija që në konë dhe më thonë, spontane për vladen, i në konë, se masanena dhe më thonë në këm taku Zoran Pantishin, edhe këm dalë rrugë. I këmë dhe që që pëthëm, mi ke rrit vlasnit, se i kanë rrit, unë këm u do për i tyne, këm i bli një bishë cakice, në pazar, e kina më rrit në t'i ferë. Zoran Pantishit. Po, Zoran Pantishit, i këmë thonë. Valoj, s'ko me të bon puna, s'ka lashe asaltia. Që li këmë thonë, në konë 20 vetë, aty këmë thonë. A të nëjnë akonë njoftin aty që e prezistent. A të njëmë konë, matë njoti prezistent, i këmë thonë, jesh ku pektuhit, se ti s'ke po si konë policia, se na marrë shumë vesh ku shumë konë tunë, policia e vendas, që në kompanër të këndërojt, sërbë, thashtë ti nuk e konë të remë heqë, ti e shku i pori, civil, i shku, se tani na morën vesh që i shku civil, a i kishë ngrej zhak. Këto e në veprime, pjesë e veprime të parë, mirë për në do të ndalim të aksioni i parë,
Sepse ju e kishë edhe rezistencën që ndodhi një muaj ditë pas kthimit nga Shqipëria e po, të Ademjansharit, po, ndalem, pak një moment lutem nëse ka mundësi. Lëvizja popullore e Kosovës atëherë ishte funksionale. Dhe e kishte një sektor të veçantë. Ata deklarojnë që edhe zyrtarisht edhe në pretekse që aksioni i parë është kryer prej sektorit të tyre në një stacion të autobusave, pra në stacion autobusave në Drenas. Ndërsa ju njëherë e thuni edhe në libër edhe në emisione se aksioni i parë të armatosur ndaj forca policore serbe keni kryer dikun me 30 vjet më parë, pothuajse me 7 korrekt vitit 1992. Cila është e vërteta? Tash, se kur që kanë bërë ata është pa mundur me ditë, dhe më thonë, se ka mundësi sepse s'kam s'qenë pjesë e LPK-s dhe... Po faktet për shemë po, nëse ka që një kalorbracionist... Unë e kam ledu, po për vetën ti me spjekoj, sepse është e leqme me spjeku, se kam bërë vetë dhe e di pejas dhe në gjëzës si ka ndohë. Policia serbe, dhe më thonë, 4-5 muaj mas ndodhjes të 30-12-19, vjen, dhe më thonë, vera. 7 korrike o 70 muaj më vonë. Policia serbe filloi me dalë, me ushtru, me vrapu në mallit, në breg, të shkurta, ose në shorte, që shi thojmë ne, me puma. Edhe ne na pengonin. Adem Jashari na tha po vinë, po ka mallit e Laushës, edhe po vrapujnë deri, ati gotin të gjamia Laushës, të dilshin, ka pisha, ti thujmë na, e vrapojshin goti, dhejt e gjamia Laush, vishin. Tha, kur gjë puna juve, ne buni, në më thonë, ne djemve të Laush, e si eshe, po, të qështu ka qenë ajë urdi që sa tëre, ne kemi qenë edhe shok, kuptimin, edhe une, Gjevahir Gjeti ka qenë edhe komandant në FSK, ka dalë penzion, orë gjallë, ta shbohon 30 vjetë, Agim Gjeti në Gjermani edhe ajo gjollë, mune mi morë me pytë, unë edhe Gjevahiri kemi dollë 2 javë maheret, edhe në Bigjeti vlovi jonë, 2 javë maheret kemi dollë me kry aksionin e parë. Jemi dollë në klinë tëllët. Po, na nuk kemi pas nevoj, do me thonë, me kaldu kërkur shtarë politisë, diçka që s'ke bo, as kërkuj. Po, është tjera e borë, do me thonë, s'ke bo gjoha, të jemi dollë, kemi dzo pritën, ka qenë një shpi, aty të kryqi i Skenderojt me klinën, një shpi, se ka posë shumë pak shpija në atë kohët, atëherë në Skenderaj. Një shpi e pa bonë në mërëmet. Edhe këna ne, ka një, dytë notët, këna ne, një ore gjysë, dy e këna pritë, apo vjene e kërë i policisë. Edhe nuk ka ardhë asë një kërë. Ka ardhë një kërë, po ka shku ka fabrika municionit. Dhe në do klarkë, da ishëm një 100-150 metra, edhe në lapi gjujmë, s'pi gjujmë, edhe në do klarkë edhe shkaj. Në më thonë, 150 metra e pomë, na kjerën të shku, edhe dritat, po e pomë që është kjerën policisë, po nuk e gjojtëm, dhe më thonë, dhe është ku këthim shpi. Dujo ma varë, jem dollë une. Me 7 korek? Me 7 korek, une Gjevahiri dhe Agimi. Edhe tash me ta shpjegu që shukon, dhe më thonë, na tash ishëm ka pak, dhe më thonë, shtyhu shumë me prekazë. Njësit i guerilli Laushës me njësitin e prekozit. Na dëjshëm, me dollë dëjshëm qëre ata përin mrena. Ata hajtë dollëm në thonë anina ka prekozit edhe ju metet prekozit. Ata më thënë, po kur dollëm në anina ka prekozit, ku një far rrugë, i në kodë thera, po kjo e vërtita. Kjo holla e mësër njërin, ko me ne, gjithë ko qep me ne, ka ko me ikë. Nuk ko qep me ne, anina ka se ko shpinë. Ne ka e koshpina, dhe në koqe me konë këthyne, dhe na dëllëm njajtëm një 30 minuta në atu dhe me thera, dhe theshëm, i kumë anë i ka prekozi. Por, nuk erdha, edhe na smëshëm e ndovem. Dhe në thërë, edhe i në dojnë këtë pjesën ka u Laushë. Kër në dojnë këtë pjesën ka Laushë, e në dojnë ma shkullës, shkullë e fillore, ku, o një poligon aty, i në kohë dy, mes dy shkullave, është një rrugë, edhe i në kohë glinderat e dy shkullave. Na ty dollë në poligon, një kërë policisë u shku për pjetë për klinë. Në qendrë qytetit o kemë unë. Asu, mu atë 10 minuta s'kem pritë. I më dollë me dy shkoda, u këthyja i kjerë. Edhe na, i kena posë lërë 30 metra. Nëse 30 metra, dhe më thonë kjerën edhe, unë ja këmë rikishtin. Gjevahiri ka nejnë qështë shkollës. Agimi ka nejë në qështë shkollës, të poligonit në qështë salës sportit që u konë aty.
unë e kom shkrip 29 fishek. Një nuk ishmet në ta. Edhe aty u vroni polit, u plagunja dhe në kolit si pas informatave që kam, dhe më thonë të një televizori që ka thonë një omet, dhe një ka pështu revolja. Dhe më kontre polit, një polit tjetër e ka pështu revolja, e ka ra, një plumbi ka ra në revolja. Dhe më thonë dhe ka shpëtu revolja. Është aksioni par kundër forcave serbe. Ju thoni që ka qenë me urdhër të Ademjaksharit. Me urdhër të Ademjaksharit, sepse na çat ditë kena zatit lulin. Po, po tash pikrisht ju thoni se aksioni por me urdhër të Ademjaksharit, ndërsa libër shkruani Ademjaksharit i kishin njoftuar përmes djalit të tij Lulzimit. Po e kam ta shpjegova. Po më herët apo më vonë? Çat notë kena zatit lulin të xhamia. Lulzi Ademjaksharit i ka pas një hol të rreth. Apo edhe të xhamia e zatetum na lulin. Kuj, na me kalosha ndorë, se shkoj shumë, na rishëm prej, do na gotit na trej me kalosha ndorë. Po, atë natë, ku përshkani, unë i thash, a di natë, kërë ka thyja shiturën a i të me sharë, të prej drunin. Tha, që përbënë, tha, pe bila utës. Ja përshëm, që pe bila utës, tha, s'pej një zonë, tha, janë një zonë nëstra. Kimi janë një zonë nëstra, ata që la këtho që për vrapojnë me patolla shkurtë. Kira me shtirë autoblinda. A i kore bëjshu, për t'ka të e drejtë. Kira me autoblinda kime i po. Edhe, Luli ka shku, i vetëmi njeri që ka ditë ka qenë Luli. Edhe Ademin, kure kanë vetë shok të vetë, Samia, Samia si kishë pas kaldu, asë një tjerë veni kërë kaldu Ademi. Për që ta, kjo aksion nuk o zbulu kur tek mas lufte. Sepse si kena kaldu, na kërkuj kur pas Lulit, Luli e ka të regu Ademit. Dhe me thonë, edhe, ja këna në regjishtin, edhe u konë që kja. Kure kanë vetë Ademin, kusheboni, se tash kusheboni këtë punë, dhe me thotë, kanë dalë se... Së më rëndësimi ditë tonë. Së më rëndësimi ditë. Unë e që vajiri kemë shku të Ademin të në kohën. Kemë shku ditën, kemë shku notën. E kanë rëthua së më në gjithin. Një tri vjetë më vërë. Dhe me thotë, një mjenë që natë të katërën. Natë të tretën. E kanë rëthua së më në gjithin. Ademi, Sahiti, Rustemi, jenor në tonë. Sulema Selimi, periodës tonë, jemi dalë më shku minimu Osman Gjecit. Kanë doshtë mi rëthu. Policia sërbë e në shku në Laush, sepse tash Osmani i kërkën e norme, Halil Gjecit, një Halil tjetër i kërkën e norme, Sul Gjecit në rehen edhe i kërkën e norme, dhe dërzaj një armë, Sula i mbrojtës teritoriale që falu ma erët, edhe i kërkanin Halilit të në armë, vlatë të në, dhe më thonë vlatë temë, edhe u të bumë, na tonë, meneshëm që kanë mira, se na e kishëm shpinë mes mahalës, sinë që është, e kishë Osmani, shpinë, Osman Gjeci. Dhe tash, pe shpisë të një në dalë me armë, pik dite, kanë ora 10, Gjevahiri, Sylla, Une, Sajtja Shari, Bacilil, edhe Rostemi, një pur bilina e kënallon e automat, Rostem Gjecit, Gjolit Vlaut Osmanit, edhe Gjevahiri, Osmani, edhe Ademi, jën ullë Balkan, pusht ndërë, të Osman Gjecit. One, Bacilil, me qatë përshkëm i trelezin, me snajper, edhe prekozi kishin orë, përse kishin kalosha prekozi që i patin rrupe Shqipnije, kem ne i mishpi të Osmanit. Policia ka shku ka vajvët, ju në këthy ju nëllë. Ju nëllë njerë, thamë, veqa, na e kemë posë të jakrisë. A më thëmë se ata si të zbritëshin pej autoblindave, i kemë posë të dhe pizgavera, na pes nëllët e ishë manë, ja u kreshën. Po, fati, unë alë në ejtë një diso sekunda, një minutë koti, edhe jetën. A di e mi tha, më skërësit një dheri sa të kohë të himë rëna burri. Kur të hinë ata që dojnë me himë rëna burri, dhe më thonë e kishëm atë shenjë, kur t'hina ta mrena a burri, dhe më thonë i vrasum na, që ta që jenë him, mrena a burri, ju vroni këta që jenë jashtë a burri, dhe më thonë të dyrt, edhe nuk u nalen kanit. Ma vën, e kanë arrestu hu, Musja Sharin, dhe më thonë një rast tjetër, kër e kanë arrestu Musja Sharin, një ditë për para, une, Gjevahiri, Sulema Selimi, Musja Shari, shëtytu në përskendrajtë të në ditën, edhe i ra mi stacion policisë, hajtë e bimi stacion, thamë se atë
Për në olin, në nalë këtë këtë zëroni, kom maj keqi me neve. Ata që e zëran pantici. Edhe, ata e ka no, Sulejmo Selimi ka posë një bendejo, kom futboler, po të në kohë, ka ne me ne. Edhe, në ndërku, dulej. Ma stacionit policisë, në të dhe në olin, në këshin pas për tjilë, në nalën. Ma boni mu, ti gani sa se sluzish, sa tu gjumë lisë në kartë, ti po shërbesh me letërtin të huj. Unë shërbesh me letërtin të vlavë, se kështë e letërtimin të jam të kratësisë. Aja ta e këshin ditë. Musë jashorit i ka thotë diljashtë. Vlavë të sajtë jashorit. Edhe u dollë Musa, na me atë në kërë. A tha, su dollë, aste njo, ju më dollë une. Tha, hinë kërë, më ka bo mu, thosh, du me hi. Hinë kërë, thosh, du me hi. Nuk është rruga jote. Në folëshëm sërbesht. Ato po tash edhe po, për audiencën që duhet me kuptim. Po, thash, ti duhet me ditë se na jemi ty e ditë kush pe merr. Mos harra. Se na jemi ty e ditë kush pe merr. Ka me kon velika fërka of the serbit. Ka me kon një fërkë mëdha këtu. Mos harra, mos harra zëra pandiçi. Unë kam dhënë të stacioni para shkollëve. Edhe tha vetë po do më vë diçka. Tha edhe shkon kjerë, unë s'kum nejë një edhe 15 metra ma nena, ajo shkollë të stacionit konsensi që tu, unë kum nejë ma që atje, edhe e kalëshu. E në ajo kjerë, ajo shku Sule Maselimi të syla, unë e zeva i reke në të britë, edhe vetëm që tha? Tha, kon sa i ti? Tha, i thash, që 2 vjetë, 2, 3, son shpe. Tha, pse për rënë? Tha, po, gruja jam ka lidhë me gru sa i ti të parpronë. Një dhëmë, në skëndraj. Sepse spitali Skënderojt Lehonia ka qenë e vetëmja gotë që vishin për Kosovë, ka lindë fëmija gjatë kohës në Skënderaj. Dhe më thonë, Lehonia ka qenë funksionale, gjithë stofi ka qenë shqiptar, Gjakova edhe Skënderojt... Dhe më thonë, a i ka pas informacion, po e dim që një vitin 1994, me gjithat është një rast ku arrestohet Sulejman Selimi, dhe pastaj... Qatë kohë, fjolla, nesër men. Se ka ku 94-ta. 94-ta ka qenë. Po, sepse kam shku në Libi ma herët edhe ma precize shkume. Qatë dit, Syla me Musjashorin, një natë për para këshin shku në të kamuflu si elektricist dhe përbimësu shpinë e Syles. Dikush kësh pastoja kum shqit një kalashnikov Sulejman Selimit. Na e dim kush ka thon, po e din edhe Syla, edhe din veprimet tona masane që ja kemi postu në Gjvahiri për Sulejman Selimin, por në ndërku e arrestojnë mëngjes, e rrethëkojnë edhe arrestojnë Sulejman Selimin. Gjvahir Gjeci, kur në altë e dyrë që zbretëm na, ja dha një kalashnikov me 4 karikator Sulejman Selimit, jashtë një gjepek. Tash, nesër men, mëngjes del Gjvahiri para dyrëve. Veta, policia vinë pej aqareve, tha uzga Sulejman Selimi me tha i kështë posë durë të lidhën për zgaverë. Tha, pasha zëvëtë, tha Kalashnikovin ja pas kanë thonë. Tha, ka me rohë si kur nami aqu, tha se, ja dham na, ta shqibjen, tha që ato kanë arrestu, Kalashin e ka posë sigurisht këpër, kësë në njëmë nuk në shkriki mene që e ka hi, e ka i pikipi, këtë të tërë kërë e ka lohë, qatë nëmë. Në më dhaja kishë pas qukë, kalashin të një ramizi, një mësusi, qatë notë, po ne kush që nga jekë nuk kishë mua dhe Gjvahirit, ja veç e pas kanë morë. Dhe cila ishte iniciativa që morët? Edhe na, unë e Gjvahirit, na shku me traktor, na Qarev, na u ka shpërthy një gumë, njerë me një traktor, ta një komë, i na e këna nëzatet nonën të shpia na Qarev, nona syllë e dulë. Ajo thash të besejke se na civil, nuk na nefke, ishin orë pëllit civil si strejagji, kushin ju na vetke, e na i thëj shumë, aja kanë këqyrë bëndhejnë, bëndhejnë, kënë aty për para, në bërë. O, po, tha, kreti kanë këqyrë. Tha, që ju kanë gjithë, kur gjë? Shpa, shkaj ke menja neve, kur qysh që Syla ka mujtë me qurë, Kalashnikovin të ramizi. Edhe, erdhëm shpejë. Kër u këthym, e morëm të jodhën e Halilit, edhe i nashku, une, Gjevahiri, edhe Bacilil, të Adem Jashori. I kem dhjerë arme të una, edhe ata ishin stacion policisë. E bënë në blanë, qysh me ndzirë? E lam një djallë të ri të stacioni policisë, që morë shpet me në kalduaj, aty të eshore të ku largë, dhe më thonë aty, me vrapu si të sheqë që bëqoj, dhe na me dollë në vëjtesh, me dollë trupat me traktor, edhe
Më janë qitë prokëlitën për para, dhe më thonë me traktor me prokëlitë, më janë ndo rrugën, më janë shti i kalosha të benzirë. Ademin, Elam, une, Ademi, Gjoairi, Batilil, Sahiti, Fadil Kodra, edhe dashtu më, dhe më thonë me ndzirë besarë. Ata i këshin pa resu në mëselimin, qa që fartë kombe, ju këshin pasoj kombe, dhe qka që këshin pasmo. Po, kaloshin që ja këshin pas në zonë, dhe më thonë ato që u frigajshëm në asë, ja këshin do ilëshojin. Edhe, e kanë, tani Masanej e kanë akuzu për armë bajtje, për që ka kalduaj që ja këmë shqit një armë, këshë pashkuaj personi vetë. Po, exakt, exakt. Edhe, na shpetum edhe na për pashku, dhe më thonë, edhe kjo është një ratë që kemë shpetuar Musa. Erë Musa, edhe Musa në këshën parri, e këshën erë të eshavit, tha, Allah e tha, këtë pidishin, tha, dhe na kuparrimi, që po bojmë, tha, po, në rren, syles të emërin në lavoqken, edhe një altije, a i ka posë të kryt ato, no, kanë flejt, tha, i këshën posë të kryt, tha, që ato ja mërin, që të shka nuk i kanë gjithë. Krejtë orat i kanë kontrolu, tha, me asim e detektor, po tjetër sen, tha, nuk i kanë gjithë. Zoti Geci, gjithsej për ju dhe, flitet që Ademi Eshuari ka pas kontakte përveç me qeverinë e Bukoshit, komunikim, ka pas edhe me Lëvizjen Popullore të Kosovës. Me këtë të fundit, me kë kishte kontakte më shumë? Ademi Eshuari përmes Rifatit i ka pas kontakte me qeverinë dhe me lidhje demokratike. Dhe kjo dihet patrisht, sepse në vitin 1997 janë letrat 20.600 marka, lidhja demokratike ja të bëjnë dhe mja dhona dhe mja shorit. Edhe në shkurt vitit 1998, një muaj para se më vra, ja të bëjnë lidhja demokratike, dykon janë letrat, janë po publike ato disa herë, i kam edhe unë këtu nëse dani javja mas emisioni dhe mundeni të inkorporani në këtë intervist, po kur nuk funksionan, dhe më thonë, qeveria e Bukoshit nuk e ka ndihmuar dhe mjeshorin, me asni lek, për pas LDK-ja, Saliqeku, njerëz të Saliqekut. A ishte Bukoshi përfasu si lidhës demokratike të Kosovës? Kishte kërkime të djetë mes LDK-s dhe Bujar Bukoshit, sepse Bujar Bukoshi kishte kalugote në onën e LPK-s. Në atë kohë, ma shumë i ndihmuar të LPK-n, se LDK-n, dhe ma shumë i ndihmuar të LPK-n, se Adem Jashorin. Dhe kjo është e vërteta dhe nuk ka kandimu. Në anën tjetër, Rifati është mundu për mes Femila Drutit edhe në mekrohën e LPK-s të ketë kontakte që edhe ata të ndihmujnë sepse nuk ishte armë. Po mirë... As ata se kandimu. Mirë, do të thonë asë njëra palë? Asë njëra palë. Nga i kishte siguruar armë të Adem Jashori dhira tërë? Kroj LPK-s të thëtë në vitin 1997, kur ndodhë tradhjet Shqipëri, dhe armët binë në durë të popullatës, kraj LPK-s fillon me bo armë ma shumë, dhe armët që për fshatin ose për lagjen e shorë, jenë funizu ose jenë morë nga Recep Selimi. Sepse aty Gjeladin Gashi, Plaku, edhe Recep Selimi, kanë shku të Adem Jashori, në otë, kanë ajë 2-3 mujë aty, edhe ju kanë thonë, Mitë Shaban, ti i ki 3-djem, unë jam i 4-ti, bile në shaj respekti, Adem Jashori ja ka dhonë qikin e Rifatin për Aslanin, vlonë e Recepin, dhe ka nëjë një kod gjotë atë, dhe kjo është realiteti i LPK-së. Ndalem konkretisht... Sepse LPK-ja ishte e përfaqësuar për mes Recep Selimin, ndërnit. Dhe thonë, përfaqësuar Recep Selimin, që i bjen... Përfaqësuar kryesor për mes Recep Selimin, ndërnit, ka qenë LPK-ja. Në librin të i faqe 58 thoni, gjithsej kohë, komandanti, të më thonë, po e keni fjallën për Adem Jashorin, kishte kërkuar nga Bujar Bukoshi 600.000 marka për armati. Mirë po, kryeministri atëhershëm dhe për kundër premtime, po citoj, nuk kishte ndihmuar Adem, i cili kishte mbetur pa mjete pa armë. Ku shkuan ato mjete? Tash, disa mjete i nda për Adem Jashorin. Ato 20.000 që kënë të LDK-s, nuk kënë të aktivitëve të LDK-s në Minhen, në Shtutgart, të më thonë, ato ja kanë të bu, Rifati ja, i ka morë, Rifati i ka prun, i ka qu për mes Ljullit dhe Ramiz Ladrovë, si duke dhe në Tiron, dhe që po me tullë nuk e di, po ka pas një debat rrëth të në mjetë, dhe më mire dhe Rifati dhe s'pojmë e di. Me gjithat, ku atë fundit, Bedri Islami ka botuar një liber, ku është një dhe një letër, Adem Jashori dërguar Levizjes Popullore Kosovës, i cili kërkan që të përfasohet, nga e është të quajtur me pseudonimin e Veshi.
dhe me ndru përfasusin sepse përfasusi i cili ka qenë më hershëm për cilin nuk e di për kë e ka fjallën, ka dështuar në e furnizimin përveç marrë më mjetët e cilat i ka deleguar. Në thashë përfasusi kryesor me furnizim me mjetët ka qenë Recep Selimi. Si duket ka pas, pas ka pas qef me ndru Recepin me bon, Ramizin, se Ramizi u kon veshi. A pseudonimin Ramiz Ladrovçi ka pas veshi? Ka pas veshi, po një, disa mjetët që të 25 për mes Ramiz Ladrovçit kanë shku në... Unë përflasë këtë që ka thori Fati në emisionin e Milajm Zekës, sepse unë në disa gjona që si di, s'mu edhe më përzi. Se edhe është e palidhje me thonë diçka që si di. Zoti Geci, e shohim që kemi vështirë të përmbyllim rrëfimin me ju dhe gjithë këto dëshmi dhe fakti interesante për të kaluarën, për luftën e fundit në Kosovë dhe aktivitetet. Mendoj që të vazhdojmë me edhe me një pjesë, dhe thonë edhe me një emision në vazhdim me ju. Po, më që tash ende nuk jemi në fillimin e luftës. Në bazë kronologjisë që kemi shku në spjegimin e ngjarjeve dhe rasteve, deri tash hala nuk kemi fillu, nuk ka fillu lufta e Prekozit e as e Likoshanit. Atëherë, për këto do të diskutojmë emision e radhës. Të nderuar teleshikues, ishim bashkëluftarin Adem Jashar, një ndër figurat, si që thamë, në fillim komplekse të luftës së ushtrisë shqiptare në Kosovë, të njësitit e parë të guerrilla ose të njësitit guerrilla të laushës, ashtu si njihet nga bashkëluftarët e tij, zoti Gani Geci. Shihem në pjesën e dytë të shtunën e radhës. Miru pafshim deri atëherë nga Una Grangashi nga studio Demas.